Jam i bindur se ky koalicion do të realizojë fitore shumë domethënëse në gjithë Shqipërinë dhe pasi diskutime edhe në Bashkinë e Re të Durrësit. Kjo është një bashki e cila me rastin e reformës administrative territoriale e cila hyn në fuqi dhe do të zbatohet për herë të parë në zgjedhjet e 20 qershorit, fiton mundësi të reja për zhvillim, fiton hapësira të reja për zhvillim. Projekte pafund kanë nisur dhe do të nisin. Unë do doja të përmendja vetëm një prej tyre, zona e lirë ekonomike që pritet shumë shpejt të realizohet në spital, ku do të krijohet mundësia jo vetëm për të punësuar të gjithë ata njerëz pundashës të Durrësit që duan punojnë, por që do të kërkojë fuqi punëtore edhe jashtë bashkisë Durrësit. Përveç shumë projekteve, të cilat do të bëjnë të mundur që ne t'i zbusim me shpejtësi shumë shqetësime dhe plagë të shoqërisë sonë që ende janë prezente, sikurse është papunësia apo varfëria. Por kjo gjë bëhet vetëm me punë, bëhet vetëm me projekte, bëhet vetëm përmes bashkëpunimit. Shpreh keqare më të thellë për Partinë Demokratike, të cilës i kemi krijuar gjithë hapësirat që ta zhvillojë luftën politike në parlament, si asnjë opozitë tjetër deri më sot në Shqipëri, fal edhe tolerancës sonë maksimale, por është një gabim shumë i madh të synosh bashkitë e qytetarëve për t'i përdorur për luftë politike kundër qeverisë, sepse bashkitë janë për të zgjidhur problemet konkrete, probleme të përditshme, dhe kjo punë kërkon në radhë të parë pikërisht bashkëpunim me qytetarët, bashkëpunim me qeverinë. Unë jam i bindur se ky bashkëpunim midis qeverisë dhe Bashkisë Durrësit ekzistueses ka dhënë frutet e veta gjatë këtyre 18 muajve, por jam i sigurt që më shumë se sa janë dhënë frute gjatë kësaj kohe është mbjell për të korrur në mënyrë të suksesshme mjaft të rezultate thellësisht të prekshme për gjithë qytetarët e Durrësit dhe të Bashkisë së Re gjatë 4 viteve të ardhshme. Prandaj, në emër edhe Televizjes Socialiste për Integrim, jap mbështetjen më të madhe për fitoren e Vangjush Dakos në Bashkinë e Durrësit. Lodi nga emocionet tha 4.000 vota, por me sa duket do të ketë pasur për 4.000 vota të reja, sepse unë besoj që fitoret do të jetë mjaft bindëse. Ne kemi respektin më të madh edhe për kandidatët e tjerë, por Shqipëria është në drejtimin e dur dhe Bashkia e Re e Durrësit duhet të eci në këtë drejtim. Qytetarët kanë nevojë për një frymë bashkëpunimi për zgjidhjen e problemeve të tyre. Konflikti politik është tërësisht i dëmshëm, aq më tepër kur bëhet fjala për raportet midis bashkive që zgjidhin problemet e përditshme të qytetarëve dhe të qeverisë. Suksese Vangjushit, suksese Aleancës për Shqipërinë Europiane në zgjedhjet e 21 qershorit në Durrës.